shkruan së Golbe Pushaj. Vetëm 3 minuta u filmua Safeti, nuk u bë shameti. Një sekuencë nga jeta e tij arriti të alarmojë rvatjen komplekse të prostitucionit në zyrat e shtetit. Edhe pse kemi fakt vetëm 3 minuta, një moment të skllavërimit poshtërues të ndjenjave në mungesë të plotë respektit ndaj vetvetes dhe dinjitetit të zyrës së shtetit mjafton për alarm publik. 3 minuta nuk e zën turpin e fenomenit. Zgjen nga ata që nuk e dinë se në zyrat e shtetit dominon tendenca interesit personal, moraliteti, degenerimi. Asnjë zyrtar nuk do mund të ishte i pasur me një rrogë që nuk mjafton as të blejnë parfume të dashurave. Nuk do ishte hamshor nëse simptomat e një epidemie të vërtet nuk do vegjetonin në kushtet e përligjes. Edhe vetë ligji është i dobët për balldobësive. Ai ngrihet në këmbë vetëm kur argëtimi i zyrtarit kthehet në torturues për të. Pra kur bëhet me njollë të madhe, ndaj ndëshkimet janë më të lehta të mundshme. Që unë zi një qik slogani i bablokut kur më mbrapa vetëm për para, përveç se çështje interpretimi ndoshta duhet vlerësuar si dukuri frustrimi e dhunimi. Femrat e zyrave e kanë vështirë jo vetëm të çelin dyert, por edhe të vishen jashtë shijeve të shefit. Që ekuilibri shoqëror nuk është i rrezikuar vetëm për shkak të imoralitetit në 3 minuta të një zyrtari, po prej interpretimit gabuar u kap ky, u mbyll kapitulli. Përmbajtja e leksioneve porno për zyrtarët nuk mund të kalohet si një melodi fylli, gërnete apo tallavaje. Po pjesa tjetër e jetës sekretarit bashkisë që nuk e kemi në video apo e gomarve që nuk janë me të pa takat se ky cila është. Sa do ta tundim këtë ngjarje nuk jep tjetër rindyr. Të gjithë dim se po dënojmë ashpër vetëm një moment aksidental nga jeta e një kryebashkiaku në 3 minuta video. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.